Quiz show më i famshëm në të gjithë botën. Formati televiziv i dijeve dhe argëtimit. Vjen në një skenografi krejtësisht të re, madhështore dhe me teknologjinë më të fundit. Dizajni më i ri në Europë pas versionit britanik në RTK. Ta shijojmë së bashku këtë ndryshim madhështor me Agron Llakaj. Kush do të bëhet milioner prezantohet nga Golden Eagle. Do thuash rregullat e lojës? Kjo kjo lojë shoqërohet nga tre ndihma, telefonoi një miku, ndihma publikut dhe 50-50. Po. Moderatori i kësaj loje është moderatori më i shkëlqyer në të gjithë botën, Agron. Po, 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 po! Përshëndetje miq, konkurrenti i dytë i kësaj mbrëmje është kandidati i quajtur Agron Llaka. Përshëndetje Agron Llaka. Si ndiheni, a keni emocione? Aq keq ndihem, ku është tualeti? O, po pse të keni emocione? Janë pyetje shumë të vështira. Sa i sigurt ishte kjo zgjedhje? 51%. E saktë! Po pse u nxitove? Pse u nxitove? E njeh ti tukanin? Po, po heq strucin. Si është ky tukani? A ky, ky tukani, zog i zi, me një sqep të gjatë. Të gjatë sqep. Po, po. Portokalli. Nuk e njoh, ha? Portokalli dhe zonën e syve e ka me të bardha. Edhe sqepi i madh e lë atë të fluturojë, ë? Po ka krah, more. Këtë të këtë Po tërheq sqepi përpara, si ka krah? Fluturon ai. Atëre, e shikon që nuk je përgjigjur saktë. Ja, zgjodhe tukanin ti dhe kjo është ngjyra jeshile. Që do më thënë e pasaktë. Është e saktë, ore. E saktë! E saktë! Bravo! A jeni mirë? Po, bereqave, si pionier që jam mirë. Në Ritz jam me di që kam fjetur pothuajse, pothuajse të gjithë mbretërit. Biles jo vetëm mbretërit, kohët e fundit, njerëz të pasur, armatorë, stilistë. Përgjigja ime përfundimtare është C. Cesar Ritz. Mora rrugë për Janinë, isha vetë. Baba. E saktë! Bravo! Mare, mare, hello? Hello. Hello. My name is Agron Laka. Ja, hello. Wir sind und wir, äh, wir sind von, von wer wird Millionär in Albanish version. Ah, who will be there? Nice to meet you. Welcome. Und Sie braucht ihn Ihre Hilfe. Hilfe. Hallo? Hallo, Herr Marent? Hallo, begrüß dich. Äh, Candle in the Wind wurde anfänglich von Elton John zu Ehren von A. Judy Garland, Lady Diana, Rita Hayworth oder Marilyn Monroe. Anfänglich, für wen wurde Candle in the Wind? Ich weiß nur, dass er das für die Lady Diana gesungen hat. Përdor, përdor mikun. Ke ndonjë mik? Është Ndre Mjeda. Belgjika, Franca, Norka, Zvicra. Aty dollar, euro, lek, i shkeli me këmbë këta e kush kërcen në pluhurin, e kush kërcen. Në show kuizin më të famshëm në botë, kush do të bëhet? Përshëndetje! Quiz show më i famshëm në të gjithë botën, formati televiziv i dijeve dhe argëtimit. Vjen në një skenografi krejtësisht të re, madhështore. Se përgjigja e saktë ishte Me Agron Llakaj në RTK çdo të hënë ora 21. Kush do të bëhet milioner prezantohet nga Golden Eagle. Nuk e di kush simbolizon nga shpendët për ty më fisnikun, më trimin, ai që është më madhështori, si shpend që Normal se shqiponja, pa diskutim. Shqiponja. Po shqiponjë mbi shqiponja kush është për shembull? Shqiponja e artë, themi ne. E artë. Po. Që e konvertuar në këtë anglishten këtë, po të them unë ty, Golden Eagle. Golden Eagle, po. Po një Golden Eagle, je shqiponjë. Ashtu. Ashtu apo jo? Po. Golden Eagle. Na takon ta themi. Provoj një herë Golden Eagle dhe ke për ta parë se si do ta ndjesh veten. Pyetja e parë. Overlook apo overhead? 2 sekonda. Përgjigja ime përfundimtare kaboshon është A. Po, nuk është se do vij shpesh këtu. Kështu që ia vlen ta ta provoja, se është. Vjen keq, përgjigja jote nuk ishte e pasaktë. Ishte e saktë. Pyetja e 14, 25.000 euro, stop. E javës tjetër, ne do të vazhdojmë me dy pyetjet e fundit. Quiz show më i famshëm në të gjithë botën, formati televiziv i dijeve dhe argëtimit. Çdo të hënë në RTK. Përgjigja ime përfundimtare, përgjigja ime përfundimtare, përgjigja ime përfundimtare është C, Madrid. Ky nuk është vetëm një kuic, edhe pse në të vërtetë është një kuic. Ta përshëndesim me dorëkitje, Ervisi bëri me të vërtetë një histori suksese. Përgjigja e saktë ishte 25.000 euro. Kush do të bëhet milioner prezantohet nga Golden Eagle.